Krejt e thithin, po kërkan se ngin. Çka mundet me konë kjo? Mos e cucla, jo. Jo, edhe fëmija e thithin, Po, edhe plakat. Jo. Hajde dojë, hajde. Ke edhe burrat e thithin, edhe pleqt, edhe ajo nuk një mosh. Po të thonë e thithin edhe ato. E, qysh, vesh pak ti ti ndal që kënina. Jo, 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 jo. Çek, çek, çek. Edhe nuk vjen marre. Cigarja, sot. Jo, edhe fëmija. Po, si, fëmija. si të lindin e thithin. Edhe s'vjen marre. Po, mdi. Ta jo, tamli, Po, o të si, ushqem, po. ja. Jo, në këtë rast. Plakat. Ajri, ajri. Ajrin, bravo, ajrin bre. Qashtu, Ku të shkoj menja, Allahi? A, po të shkoj menja se e dita. Ti, E, po të veti tash unë e ti hajde, një apet. hajde. Një futbolist gjakovar u shkue, krejt i ka, Varit. jo, i ka, a din i ka kalue. Po dhe i ka... Edhe pa shku para golës, edhe portierin, golën thot, edhe nuk mundet me dhonë gol, edhe bërtasin krejt publiku në Gjakova atje. Çka menon, çka i ka thonë? Edhe një herë s'e këm kuptu. Një po futbollist. Po, futbollist, Po, po Gjakovar në Gjakov, po. i ka kalu tonë, edhe portierin, u shku para gole, ka shëtu edhe golën, nuk ka mujt me, jashtë gole topin e ka gjujt. E pse? Pse, ka ndesh diçka me i thonë ata Gjakovar, pse se dha gol, he, diçka i kanë thonë. Ta fshëtëfshme. Jo, ka dhasën.